Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Blero së fundmi ka marrë vëmendje me një postim të shpërndar në Instastory, me anë të cilit ka transmetuar një mesazh të rëndësishëm. Mes shumë gjërave, artisti thosë nuk do të jetë asnjëherë arkangushëlluese për të tjerët. Ndonjëherë jeta ime s'më ka takuar mua. Si artist, duhet të jesh edhe dikush tjetër. Prandaj mes rriesh tash jam gjendur në vuajtjet e dhimbjeve të tjerëve, e duke dhënë veten pa hesap për të tjerët. Për një gjë jam i sigurt, asnjëherë nuk do jem marka ngushëlluese për të tjerët, sepse kam dalë këngën e vuajtjes për ata që duan valle. Do mundohem që muzika ime të jetë thesari të regjimeve të mia, përmes të cilës ata që nuk më kanë njohur, do të më njohin më mirë, ka shkruar ai. Thank you.